Sektori i përpunë të brendshme në TETO vazhdon me aktivitetet intenzive për zbulimi dhe sankcionimin ligjor të personave të involvuar në prodhimin ilegal dhe lëshimin në përdorim të drogave narkotike, substancave psikotrope dhe prekusorve. Dje në periudhën prej ora 12 deri ora 22:30 minuta është kryer kontroll bastisje, së pari në shtëpinë dhe hapësirat ndihmëse të 54 vjeçarit në Inga Tetova, me lokacion në rrugën Mihailo Rajçevic në Tetov dhe më pas edhe në një objekt shtëpisë vogël në rrugën 29 Nëntori, gjithashtu në pronësi të tij. Gjatë bastisjes së parë të realizuar me urdhër të gjykatësit, në të cilën ka qenë prezent edhe prokurori publik, në njërën nga dhoma në katin e parë është gjetur mbi 1 kg heroin dhe rreth 13 litra deri më tani lëng i panjohur, një peshore digjitale si dhe pajisje tjera për prodhim dhe përpunim të drogave, të cilat janë foto dhe video dokumentuar dhe marrur për ekspertizë. Bastisja e ditë është kryer në një shtëpisë të vogël me derë dhe dritare metalike, ku në të cilën janë gjetur rreth 45 kg marijuan e paketuar në thas të polietilenit. Kështu që nga deklarata e personit në i cili ka thënë se të njëjtën e ka furnizuar nga një person nga Republika e Shqipërisë. Personi në i është arrestuar, kështu që është mbajtur në stacionin policor Tetov dhe gjatë ditës së sotme do të dërgohet përpara gjykatës Tetos në procedurë paraprake të gjykatës themelore Tetov. Përndryshe, në kuadër të kontrolleve që ka bërë sektori për punë të brendshme në Tetov, me urdhër të gjykatësit hetues, gjatë weekendit janë bastisur shtëpitë e personave që dyshohen të jenë involvuar në prodhim dhe shitje të substancave narkotike. Gjatë kontrollit të kryer në shtëpinë e personit DB nga Tetova, janë gjetur substanca narkotike dhe një peshore. Të njëjtat janë sekuestruar dhe janë dorëzuar për hetim të mëtejshëm. Kontrolli është kryer edhe në shtëpinë e personit HA, i lindur në vitin 1991 në fshatin Poroj të Tetovës, tek i cili është gjetur një sasi konsiderueshme marijuanës dhe qese për paketimin e saj. Të njëjtat janë konfiskuar, ndërsa personi i lartë përmendur është ndaluar dhe pritet para burgimi i tij. Kontrolli është kryer edhe në një shtëpi në fshatin Kamjan të komunës së Bogovinës, pronë e personit SSH. Gjatë kontrollit është arrestuar edhe gruaja e tij, e cila sipas të dhënave nga Ministria për Punë të Brendshme ka tentuar që ta zgjësoj faktet dhe ka penguar pjesëtarët e policisë në kryerjen e detyrës së tyre.